Ure, dëgjoj, kam postuar një foto para 2 orësh dhe kam marrë shumë pak like. Çfarë do të thënë kjo? Është për foto. Ç'është kjo indiferent nga ana juaj? Po çfarë foto doni ju që të marr unë 25.000 like për 2 orë? Jo, ja, po nuk e pranoj dot unë për 2 orë 2800 like. Ja shumë pak. Ju lutem, mund të futeni pak te faqja ime tani të jepni like gjithë fotos time, të gjithë çfarë do shihni, të jepni pap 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 like aty. Se nuk e kushton gjë, nuk është se e keni me like, e kam thënë 100 herë, nuk janë me like like-et. Jo, mërzita shumë, sinqerisht. Tash unë jam dhe me barë, se më jepni kështu ndjesirash. Prime nuk është, që ta keni mendjen te Prime. Tash më vjen keq. Po pres, okay? Jam shumë serioze me këtë që thënë. Mua mos ma tharoni nerva, se ju shkatrojnë. Ore, inshallah ma keni kuptuar ironinë më në fund. Ore, dëgjoj, kam postuar një foto para 2 orësh dhe kam marrë shumë pak like. Çfarë do të thënë kjo? Është super foto. Ç'është kjo indiferent nga ana juaj? Po çfarë foto doni ju që të marr unë 25.000 like për 2 orë? Ja, po nuk e pranoj dot unë për 2 orë 2800 like. Ja shumë pak. Ju lutem, mund të futeni pak te faqja ime tani të jepni like gjithë fotos time, të gjithë çfarë do shihni, të jepni pap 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 like aty. Se nuk e kushton gjë, nuk është se e keni me like, kam thënë 100 herë, nuk janë me like like-et. Jo, mërzita shumë sinqerisht. Tash unë jam dhe me barr, se më jepni kështu ndjesirash. Prime nuk është, që ta keni mendjen te Prime. Tash më vjen keq. Po pres, okay? Jam shumë serioze me këtë që thënë. Mua mos ma tharoni nerva, se ju shkatrojnë. Ore, inshallah ma keni kuptuar ironinë më në fundë.